Po, zhvendosimi pak në lindjen e mesme, ka patur mjaft zhvillime dhe atje dritan, po të kemi parasysh lëvizjen më të fundit e cilësuar e sukseshme, spektakolare, e papritur, e arritur nga ana e Izraelit, teksa me shpërthim të telekomanduar, ka shenjë struar mjaft luftëtar të Hezbollahut, ka me mira të plagosur, ka me dhjetra viktima, me qindra të tjerë të cilët kanë humbur shikimin. Reagim, me njerë pastaj reagimi i Hezbollahut që ditën e sotme janë goditur drejt pjesës veriore të Izraelit me qindra raketa. Deri tani nuk flitet për dëme, janë për zonat të pabanuara. Megjithatë, do të kemi lëvizje të tilla, pra hidhe prit raketash, apo do të kemi një zgjerim tej të konfliktit të shpyetja? E para njerë Hezbollahut është një ushtri, nuk është si Hamasi. Me qënë se është një ushtri, është kryuar për para Hamasit, në vitin 1982, për gjatë krizës libaneze. Dhe Libani është një shtet kom, pra pranohet si nocion, si aktori i drejtës nërkombëtare, dhe jure po de facto nuk ekziston, po e quajmë pasi Hezbollahu i ka shtrirë tentakulat e ti, pra një struktur para ushtarake, militante, ideologike, që ekziston dhe armatosur, mirë ekziston brenda shtetit të Libanit dhe drejton ato që quhen kapilarët e funksionimit të politikës së jashtme, por dhe kulibrat e brendshme sociale të këtij vendi, është krijuar me iniciativën e gardës iraniane, ajo gardë e famshme. Dhe furnizohet nga Irani. Patjetër, dhe ky bën pjesë në atë që quhet konstelacioni i aktorëve jo shtetëror, i përbërë nga Hezbollahu vetë, që është shit, partia e Zotit që quhet. Hamasi që është versioni radikal i palestinezve, pra i palestinezve, Uthi, që është një problematik tjetër që lidhet me Jemenin, që edhe një derivati shizmi, dzijadizmi, edhe gjihadi islamik. Por Hezbollahu ka pas një traditë ushtarake dhe është i pajisur dhe më mirë se sa shtetet e tjera. Sulmi i Izraelit, ose i shërbimin sekretet të cilët e kanë në thua operacionet tila, janë ndërtuar mi premisat, e tila, pra, ka ndërtuar një shërbim shumë performante dhe elitar, që i përgjigjet sfidave eksistenciale të Izraelit, si dhe atë saj që quhet mosbesimin, që ka deri dikuj përkundrejt anëve të mbrapshta të natyrës njerëzore, synonte e para njërë për të provokuar një kaos, disordre që me francezët, një çrregullim brenda Hezbollahut, e dyta, zori hapur në dritën e diellit atë organigramën, kush ishin njerëzit e Hezbollahut, e katërta, e treta, u sulmua dhe ambasadori Iranit, i cili mbante një pager njëkohësisht, që tregon asocimin e Iranit, por nuk pati një reagim nga Irani në lidhje me këtë, por ish lën Hezbollahut që t'jap një kundër përgjigje. Dhe kundër përgjigje Hezbollahut mund të jap vetëm duke lëshuar raketa, po jo me një fort, një sulm. E ka bërë. Po, por varet numri viktimave, pas Izraeli ka superioritet ushtarak, është një popull që është i konvertuar në një ushtri dhe një ushtri në një popull dhe ka një teknologji të avancuar, po e tregon dhe tani, gati një vit luft, por nëse do të arrijet në një konfrontim tokësor si në vitin 2006, Izraeli duhet jetë i përgatitur me qëllim që tjetë shumë mërë më i suksesshëm se ç'ishte ai i vitit 2006 kur ishte kryeministri Ehud Olmert, po, natko. Andaj është një sfidë që është një vazhdimësia e krizës lindjen e mesme, cila ka një spostim, një zhvendosje përkundrejt pjesës veriore të Izraelit dhe jugore të Izrael-Liban, se ndahet pjesa veriore me pjesën jugore, por tregon edhe nga ana tjetër që nuk ka një përfshirje drejt për drejt i Iranit, por një përfshirje diskrete në këtë krizë, në këtë. Kjo është taktika e Iranit që ndjek Irani, pra duke furnizuar ato grupet që thanë xhihadin, Huthi. Patjetër, por ngrihet një pyetje nëse Izraeli është i përgatitur dhe duhet të jetë i përgatitur shumë mirë për të marrë me Hezbollahun, edhe në qoftë se intensifikon sulmet përkundrejt tij, a do ta linte Iranin këto kushte tërësisht në bal, do ta abandononte Hezbollahun në fatin e tij politik, dhe gjasat janë që po në kontekstin aktual ku ndodhet Irani, ai di fare mirë që nëse Irani shfaq një solidaritet ushtarak të mirëfillt me Hezbollahun, me Hamasin, nuk e shfaq drejt për drejt, atëherë brenda ekuacionit të përplasjes do të përfshiheshin dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prandaj, kjo përplasje Izrael dhe aktorët jo shtetëror që janë Hamasi dhe Hezbollahu është e destinuar që të lokalizohet, të kufizohet vetëm në përplasjet e Shtetit Hebre me
organizatat para ushtarake me pra, të natyre ushtë ideologjike.